shumë. A janë tifoz, Besmir? I ke bërë aq tifoz sa që edhe vetë? Mundohim me rrethana që janë, shembull djali i madh në fakt në thonjë za që i ka 6 vjet, ka parë me 6 vjet 4 neshe, ka qenë stadium të Shqipërisë. Për moshën e vet i ka besoj gojat mjaftueshme, flet shqipër mirë, ka qenë mbrëm stadium. Është kënaqësi kur vin bashkombasit e mi, qoftai. Është djali i madh? Po, ky është etnik, e ka emrin. Etnik? Po. Është djali i madh. Se ky emër etnik? Etnik, unë bëj pjesë që në 2012-ën si tifoz i Shqipërisë, e më saktësisht e grupi tifozët Kuqezi, edhe aty bërtasim shpeshherë Shqipëri etnike, pra si thash Shqipëria etnike është në ajo nga Tuzi, po? Struga, poshtë në Prevez, edhe më ka lind ideja t'ja vendoj emrin etnik nga broritja e tifozëve. Do të thonë kombëtarja, në fakt tifozët ja kanë lënë emrin. Ja vesh emrin djalit etnik, pikërisht nga brohorimat. A ishte në kundërshtim nusja? Jo, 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 nuk ishte, nuk ishte, sepse janë rregullat e qarta që nga fillimi, edhe nuk ka pas asnjëherë përkundrazi. Më mbështet shumë, falenderoj për çdo gjë. Sepse këta gjona që vijun këtu janë me sakrifikit nga ana financiare, po edhe familjen. Po, pa tjetër. Le anash, edhe dikush të kujdeset. Kështu që... Ndërkohë që do kthehesh direkt në Zvicër sot, apo? Nesër, nesër. Do kthehesh nesër? Po, sot do të shijoj edhe pak atmosferën në qytet. Me kënë nga lojtarët e kombëtarës ke kontakt, Besmir? Ke me ndonjërin? Tek e tuk, nuk është kam të kontakt vazhdueshëm. Mëram shemëll më ka dhuru Jim City, kapiteni kombëtarës, si dhurat për datlindjen, fanelën, e falenderoj.